Mirdita. Takohemi sërish të bashk për lëndën e gjuhës shqipe klasa e 5 dhe tema që do të marrim sot është theksi i fjalës në poezi. Pra theksi i fjalës ka rëndësinë e vet në jetën e përditshme, në letra, kudo, në ligjërime, por sot do të flasim dhe do të përqendrohemi tek theksi i fjalës në poezi, pra në vargje. Në vargje theksi logjik, theksi i fjalës, himni i jetës. Ju thot gjë kjo poezi, himni i jetës? Ju thot gjë theksi i fjalës për aty ku ne më shojmë më tepër, përqendrohemi më tepër, aty vendosim theksin. Dhe kur vendosim theksin logjik, do të thotë që gjithë përmbajtja logjike e një vargu, e një pjesë, e një fjalie, i jep kuptim. Për të sjell kuptim. Rikujtojmë nga klasat e mëparshme. Rikujtojmë nga klasat e mëparshme dhe shpeshherë kemi thënë, poezia është një gjini letrare, ku poeti ose poetja zakonisht e shpreh atë në vargje. Poezia ka vargje? Sasia e vargjeve krijon një strofë dhe vargjet kanë rimat e tyre. Pra kanë ato rimat cila do t'i rikthehemi sërish, ju do të thoni, po na e the dhe herën e kaluar, por na e the prap, më takon t'ja u përsëris. Më takon t'ja u përsëris pasi duke u përsëritur, ju vjen më mirë ngulitur. Mos harroni, populli thot, përsëritja më me dijes. Ç'është tjetër poezia? Krijim letrar. Po, poezia është një krijim letrar. Është shkrimi i mendimeve në vargje, i mendimeve të kujt? I mendimeve të poetit, i mendimeve të poetes, i mendimeve të një individi dhe unë jo më kot, herën e kaluar ju kam kërkuar që ju të bënit poezi, duke u bazuar në mënyrën e shkrimit dhe modeleve të mësuara ndër vite. Ju kam thënë dhe këtë gjën tjetër, që mund të kenë rim ose jo vargjet në poezi, dhe po e përsëris sërisht. Do të thoni ju çfarë? Poetët modern, ata që hedhin sot në 2020 në vargjet e tyre në letër, para pëlqejnë të mos kenë dhe shumë rim tek hedhin mendimin. Pra këto quhen çfarë? Poezi moderne. Ajo çka do të rikujtojmë sërish është që rima është kombinimi i 2 ose më shumë vargjeve në një poezi. I 2 ose më shumë vargjeve. Pra është kombinim, është lidhje, është përshtatje, është unisonitet. Që do të thotë që rima, ne kemi 3 lloje dhe kemi thënë dhe e përsëris sërish. A, B, B është një rime puthur. Vargu i parë rimon me të dytin dhe vargu i tretë rimon me të katërtin. Në rastin e dytë ne kemi një rim të kryqëzuar ku vargjet rimojnë i pari me të tretin dhe nëse i kthehemi matematikës, vargjet tek rimojnë me njëri tjetrin dhe vargjet shift me njëri tjetrin. Pra 1 dhe 3 janë 2 numëror tek, pra vargu i parë me të tretin rimojnë, ashtu siç numërojnë dhe rimojnë kush vargjet i dytë me të katërt. Cila ishte ajo rima e tretë që në një farë mënyre ishte si e alternuar? Pra ishte rima e alternuar. Mbajni mend, ju lutem. Ndoshta nuk mund të mbani mend shumë gjëra, por 3 llojet kryesore të rimës në një farë mënyre, me mënyrën se si unë i kam përsëritur herë herës, do duja t'i fiksonit dhe t'i rikujtonit. Ç'bën kjo rima e fundit e tretë e alternuar? Nuk bën gjë tjetër veç se çfarë ndodh? Rimon vargu i parë me vargun e katërt dhe vargu i dytë me të tretin. Pra do të kishim që rimat që ju dhash janë të rimuara, por ne kemi rimat dhe vargjet të cilët mund mos të kenë rim. I rikthehemi edhe një herë. Nëse do të kërkoja shpejt e shpejt t'ju pyesja, të më thonit, ore, rima e alternuar, si e ka kombinimin e saj mes fjalëve ose mes vargjeve? Dhe shpejt e shpejt ju do të kishit ngritur dorën duke më thënë, zysh, ta them unë, ajo rima e alternuar nuk është gjë tjetër veç se kombinimi i vargut të parë në rim me vargun e fundit të strofës dhe vargu i dytë rimon me vargun e tretë. Bëj një pyetje.
Nëse do të kishim alternativën, do t'ju thosha për t'ju përgjigjur me e gabuar ose e sakt. Rima e puthur e ka rimën e saj A, B, A, B, A, B, B, A, apo A, A, B, B. Cilën nga alternativat do të merrnet? E puthur. Pra kujdes, rima e puthur është vargu i parë rimon me të dytin dhe vargu i tretë rimon me të katërtin. Theksi i fjalës. Theksi i fjalës është prezent në çdo fjalë dhe çdo fjalë ka theksin e vet. Për shembull, derë, ku bie theksi? Bie tek gërma e. Liri bie në fund të fjalës me gërmën e cila e mbyll atë. Në fundore, për andar në rrokje. Në rrokjen e fundit, atë dhe, eja. Shikojini me kujdes. Thekset i kam bërë të tëra me të kuqe në fjalët në cilat unë kam përzgjedhur dhe kam treguar dhe ju provoni. Derë, e shikoni që bie tek eja. Liri, ku bie? Tek ija fundore e fjalës, atë dhe, në e fundit. Fjalët e ruajnë theksin e tyre dhe kur bashkohen në fjali. Pra bashkimi i tyre në fjali nuk e bën që fjalat të humbas, por përkundrazi e ruan theksin. Edhe në qoftë se ju vini re në ligjërimet e mia, unë ruaj shumë theksin, përpiqem të arri në ruajtjen e theksit në fjalë të ndryshme në cilat përdor. Fjalia që do të marrim dhe të analizojmë në theksin është: fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Edhe njëherë, fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Ku bie theksi ke fjala fëmijëve? Ija, pëlqen. E shikoni, pëlqen. Përpiquni të përsërisni me mua fjalët dhe do të kuptoni se ku bie theksi në fjalët e nënvizuara. Të vizatojnë. Pra, atëherë ç'bëjnë voglushët? Voglushët e dhënë janë në një kurs vizatimi ose në shkollat tona në përgjithësi në vitet e fundit janë shkolla qendra komunitare ku mësuesit e arteve pamore drejtojnë klubin e kulturës, pra klubin e artit. Dhe fëmijëve në slajdin ton dhe fëmijëve dhe fjalisjen e po marrin për analizën e saj në bazë të theksit, i pëlqen shumë kush? Vizatimi. Pra, me vizatimin po merremi apo me theksin e fjalëve në fjali? Me të dyja. Por më të rëndësishëm kemi se që pëlqen voglushve të vizatojnë dhe ku bie theksin në fjalin që unë sapo dhash. Ajo çka do duja të shikonit dhe të fiksonit është që theksi i fjalës është shqiptimi me z, ku më të lartë një rrokjeje të saj. Pra nëse do të marrim vizatojmë dhe ndaj në rrokje vizatojmë, tojmë, e kuptoni? Ose vizatojnë, marrim atë dhe, atë dhe themi dhe theksi bie në fund. Pra ndarja në rrokje fjalëve na ndihmon ne në rritjen e tonalitetit, në thënien e saj më merr shumë forcë dhe vendosjen e kujt? E theksit të fjalës. Edhe njëherë, e ndajmë fëmijëve në rrokje, fëmijëve. Nëse bëjmë ndarje në rrokje dhe këtu ju kthyem klasës tonë të parë kur ishim vërtet të vegjël, por kujdes, në jetë kështu ndodh. Tek rritesh përsosesh dhe tek rritesh në qoftë se në klasë të parë në mësonin të ndanin në rrokje, të shkruanin fjalë, të gërmëzonin fjalë, kështu më radhë. Sot po mësojmë çfarë? Po mësojmë theksin dhe vendosjen e theksit në fjalë dhe më pas përdorimin e tyre kur ato bashkohen në fjali. Edhe një herë e them dhe nuk lodhem së përsërituri, theksi i fjalës është shqiptimi me z më të fortë i një rrokje të saj. Pra zgjidhni tek fjala, mos bëni ndarje në rrokje për herë se logjik shumë rrjedh përdorimi i theksit dhe aty del rrokja më me forcë, rrokja më e bindur, rrokja që kërkon më shumë tonalitet në të shprehurin tonë.
Çfarë kërkoj tjetër? Në gjuhën shqipje, theksi mund të bjerë në çdo rrokje, por zakonisht bie në atë të parafundit, pra nuk ka të ndarë në të parë, në të dytë apo në të tretë, në të përgjithshmen bie në të parafundit. Fjalët që unë kam marrë dhe kam zgjedhur janë biblioteka. E zëm dhe ndajmë në rrokje, biblioteka. E shikoni? Ku është theksi në fjalën tonë biblioteka? Është tek teja. Pra, në një rrokje të parafundit, sepse zakonisht bie në rrokjen e parafundit. Edhe në rastin tjetër është fjala librari. Ria. E shikoni? Pse kam përdorur dhe gjetur biblioteka, libraria? Jo më kot. Jo vetëm për theksin, por dhe për t'ju nxitur ju që të jeni lexues të mirë, të keni një bibliotekë sa më të pasur në familjet tuaja, ose nuk keni mundësi të shkoni dhe të ndiqni dhe të lexoni libra në hapësirat e bibliotekave të lagjeve dhe të qytetit tuaj. Pse jo? Të parën bibliotekë që ju duhet vizitoni është ajo e shkollës në oraret të caktuara. Marrim fjalën e tretë të cilës ne do t'i shohim theksin dhe ku bie theksi i saj. Shoqja. Pra, ku bie theksi në faqen shoqja, do t'ju kërkoja dhe do doja të më lexoni vetëm rrokjen që i bie theksi. Ta dëgjoj? Po. Theksi në faqen shoqja, në fjalën shoqja bie qja, tek rrokja qja. Libraria ku bie ri. Dhe marrim biblioteka te. Këto janë fjalët që unë kisha përzgjedhur për të krijuar tekstin dhe si mund të bjerë ai në çdo rrokje. Pra kujdes, në gjuhën shqipje theksi mund të bjerë në çdo rrokje, por në të zakont dhe në përdorimin e përhershëm ndodh që ai bie vetëm në rrokjen e fundit. Marrim, fjalia ka theksin e saj, pra jo vetëm fjalët, por dhe fjalit kanë theksin e saj, dhe e pam në fjalin para dy slajdeve, ku kishim fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Kjo është fjalia ku po të shikoni në secilën fjalë tregohet theksi dhe theksi në fjali është fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Në një farë mënyre lexo duke shqiptuar me një ton më të fortë fjalën e nënvizuar, cila ishte. Në këtë rast, unë nuk kam shquar vetëm gërmat për secilën fjalë, po vizatojnë është fjala që duhet theksuar më fort, ose në këtë rast është kryefjala. Kujt? Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra, fjalia ka theksin e saj. Do të rimarim sërish fjalim që dham në fillim, fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Në këtë rast ne kemi thekset në fjalët që përbëjnë fjalin. Fëmijëve pëlqen vizatojnë. Gërmat me të kuqe tregojnë ku bie theksi në secilën fjalë. Lexoje duke shqiptuar me një ton më të fortë fjalin dhe nënvizo nënvizo fjalën në të cilën e merr tonin më të fortë tek fjalia e mësipërme. Pra këtu fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Shoj me kujdes, ku vjet synimi? Po, synimi vjet ke fjala fëmijëve. Kjo është fjala që ka theksin më të madh në fjalin që unë kam dhënë. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Dhe këtu, në vizatojnë, është fjala që unë i kam dhënë më shumë theks. Pra shikoni me kujdes në lexim. Fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Dhe i dhash teksin fjalën fëmijëve. Në fjalin e dytë, më duhet të ngrej tonalitetin dhe të jap një forcë më të plot fjalës së fundit dhe do të kisha fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra kujdes, aty ku ne rrisim tonin, ajo është fjala e shqiptuar më fort dhe thënë me një tonalitet më të lartë. Theksi. Theksi i fjalës është shqiptimi me një ton më të fortë i një fjale në një fjali. Pra, ju tregova të dyja rastet, ku është e njëjta fjali
dhe përdorat tonalitetet të ndryshme në të dyja rastet. Nëse në rastin e parë i dhash tonalitet fëmijëve u pëlqen të vizatojnë, në këtë rast, fjala e theksuar në fjali është kryefjala fëmijëve. Në rastin e dytë, tonalitetin më të fortë unë do t'ja jap vizatoj në foljes veprimit që fëmijët bëjnë dhe them fëmijëve u pëlqen të vizatojnë. Pra, e zgjidhni ju ku do t'i jepni theksin, sepse dhënia e theksit dhe shqiptimi me tonalitet më të fortë një fjale bën këtu çfarë? Theksin logjik të kësaj fjalie. Pra e nxit atë që dëgjon që fëmijëve u pëlqen të vizatojnë dhe ai tak të riqet dhe thot, fëmijët këtu pas kanë interes për vizatimin, kurse fëmijëtve u pëlqen të vizatojnë, vizatimi që nga mendimi i parë i fëmijëve. Theksi i fjalës në poezi. Nuk lodhem së foluri për këtë nën të nderuar, për këtë vlerë kombëtare, për këtë nobelista, për këtë humaniste, për këtë shpirt njeriu. Për këtë zonjë e cila në një farë mënyrë kalon shumë pasuri, kalon të gjithë gamën e saj të ndihmës, por dhe në fjalë, poezi e tregime të shumta që ka kaluar gjatë jetës. Himni i jetës është e shkruar nga Nën Tereza dhe përcjell shumë. Përcjell shumë dhe na orienton ne, çdo brez, edhe juve, të gjithëve. Na orienton për ato çka ne duhet t'i japim jetës, kuptimin e saj. Jeta është një shans. Kape. Kujdes ku e vura theksin. Ku e ngrita zërin. Jeta është bukuri, adhuroje. Jeta është bekim, shijoje. Jeta është ëndër, bëje realitet. Jeta është sfidë, përballoje. Jeta është detyrë, kryeje. Jeta është lojë, luaje. Jeta është e çmuar, kujdesu për të. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është premtim, mbaje. Jeta është trishtim, kaloje. Jeta është himn, këndoje. Jeta është luftë, pranoje. Jeta është aventurë, rrezikoje. Jeta është jetë, mbroje. Në çdo varg të shkruar në himnin e jetës nga Nën Tereza ne kemi theks. Në çdo varg ne kemi jo vetëm theksin në fjalë, por kemi theks në secilën fjalë, por kemi theks në fjalë të veçanta. Jeta është shans, kape. Jeta është theksi i parë, fjala me më shumë theks në rreshtin e parë, kape është përfundimi i saj. Jeta është bukuri, adhuroje. Pra shikoni me kujdes. Jo vetëm e përsëritur nga njëri varg në tjetrin, por dhe e theksuar fort kush, cila është fjala më e theksuar në poezinë e Nën Terezës, himni i jetës. Është fjala jeta. Nëse ju do të uleshit dhe do ta lexonit me ndjenjë, do ta interpretonit bukur, do ta dashuronit këtë poezi, jam e bindur, por shumë e bindur, që juve do t'ju ndodhte një ndryshim real në jetën tuaj. I të kuptuar më i thellë i jetës. Jeta është bukuri e adhuroje. Sa bukur i adhurojmë ne tek dalim shëtitje me prindrit natyrën. Pushimet tona në vendet ndryshme. Pra gëzojmë tek shkojmë me pushime dhe adhurojmë dhe për dalim natyrën. E duam atë. Bekim. Shijoje. Sfidë përballe. Se jeta nuk është vetëm lojra, besomni. Ti këtë rriteni nga viti në vit, nga periudha në periudhë, nga grup moshë në grup moshë, ju do të kuptoni që lojrat do t'jenë dashuria juaj e fëmirisë, por jeta do të ketë shumë gjëra të tjera. Do t'jetë çfarë? Do të ketë pasuri, vlerësoje pasurinë tënde. Do të ketë dashuri, jetoje dashurinë tënde. Do të ketë mister, zbuloje. Dhe në disa gjëra të cilat ne nuk i zgjedhim dot dhe përpiqemi për t'i arritur. Do të jetë premtim, mbaje.
Shpesher ju i thoni prindrëve, po ti më premtove që do të ma jepje këtë gjë. Po, prindrit i mbajnë premtimet e tyre, përpiqen brenda mundësive për t'ju krijuar juve dhe për t'ju realizuar juve dëshirat. Po ju, a e mbani premtimin tuaj? A mësoni? A realizoni çdo ditë të përkushtuar detyrat? Kjo është detyra juaj. Detyra juaj është të përgatiteni për jetën, të mësoni për të ecur më përpara. Trishtim, kaloje, pse rrallë herë ndodh që ne mërzitemi, por dhe shpesh herë ndodh që të mërzitemi. Por ç'duhet të bëjmë? Duhet ta kalojmë atë, duhet mendojmë se si ta kalojmë dhe të ecim përpara. Himn, këndoje. Kur dikush ka një ditë të bukur, besoj se e keni vënë re, fillon dhe këndon edhe prindrit ndoshta ose shoqët, po ti pse je kaq i lumtur? Nga e kuptuan ata që ti ishe i lumtur. E kuptuan sepse ç'po bëje? Po këndoje. Pra, lumturia të jep çfarë? Muzikë. Të jep harmoni, të jep kënaqësi, luftë pranoje. Aventurë, rrezikoje. Jeta është jetë, mbroje. Për të mbrojtur jetën gjithkush e ka për detyrë. Personalen, por në momentet vështira ne mund të japim dhe dhurojmë ndihmë për të mbrojtur dhe jetën e të tjerëve. Qenia e mbrojtur e jetës është vlerë. Pra Nën Tereza në të gjitha vargjet theksin e saj kryesore ka vendosur ke fjala jeta dhe më pas në përfundim në fjalën e fundit të secilit varg. Mos harroni, ju lutem. Mos harroni ato çka ju kam thënë dhe ato çka them fort. Që theksi i fjalës është shqiptimi me zë më të fortë në një rrokje të saj, pra i fjalës të rrokja më i fortë, kurse në fjalik e fjala që jep asaj kuptimin më të plot. Theksi logjik, pra theksi i fjalës dhe theksi logjik i fjalës. Theksi logjik i fjalës nuk është gjë tjetër veç se shqiptimi me ton më të fortë i një fjale në fjali. Edhe njëherë, theksi i fjalës tek fjala vendoset theksi në rrokjen më të fortë, kurse në vargje theksi logjik i saj vendoset në fjalën më të veçuar, ku në secilin varg ose në secilin fjali. Pra, tonalitet më i fortë në një fjalë, në një rrokje në rastin e parë, kemi theksin e fjalës dhe theksi logjik është në një fjalë të fjalës. Pra, jeta, ta është theksi në këtë rast, kurse theksi logjik i gjithë vargut është jeta është shans, kape. Jemi në rregull. Vazhdoni të lexoni bukur, do t'ju jap dhe një këshill. Nëse doni të jeni artist të vërtet tek interpretoni, provojeni të recitoni ose rrëfeni diçka përballë pasqyrës, ku ju të mbani një shikim të plot përballë dhe të jeni në një pozicion ose statur të bukur në interpretimin sa më me emocione të vargjeve që ju dëshironi t'jepni. Uroj që tek jeni në klas të bëni një konkurs të vogël recitimi, duke recituar secilin nga ju himnin e jetës të Nën Terezës. Detyrë shtëpie, në një poezi që të pëlqen, gjej theksin e fjalës, pra në cilën rrokje të saj bie kush theksi, dhe theksin logjik të saj, në cilën fjalë të saj bie theksi. Erdhi fundi, mbaruam dhe për sot. Sinqerisht me gjithë zemër vazhdoj t'ju them faleminderit. Kalofshi një ditë të bukur në vazhdim.